Sot do të përgatisim byrek me qumësht me petë të bëra vetë në shtëpi, një recetë praktike dhe shumë e thjeshtë për ta përgatitur. Si fillim për brumin do të na duhet 400 gram miell, pak kripë, rreth një lugë çaj kripë, 2 deri në 3 lugë vaj ulliri dhe 200 ml ujë të cilën do ta hedhim pak nga pak. Të vazhdojmë ta përziejmë mirë. Do t'i hedhim dhe pjesën e mbetur të ujit. Të vazhdojmë ta përziejmë përsëri dhe më pas do fillojmë ta punojmë brumin mirë me duar derisa të na formohet një brum që nuk ngjit tek duart, por nuk duhet të jetë i fortë. Do të hedhim përsëri pak miell dhe do vazhdojmë ta punojmë brumin mirë. Është e rëndësishme që brumi të punohet sa më shumë me duar, sa më shumë punohet brumi, aq dhe më i mirë është rezultati. Siç e shikoni, brumi është formuar, nuk ngjit tek duart dhe është i butë. Do ta lëmë brumin të pushojë për rreth 5 deri në 10 minuta duke e mbuluar sipër me qese kuzhine. Pasi brumi ka pushuar, do ta heqim nga ena në të cilën e patëm vendosur dhe do ta vendosim tek tavolina e punës, ku më parë do të hedhim pak miell në mënyrë të tillë që të mos ngjisi. Brumin do ta ndajmë në pjesë, ku më pas do t'i japim forma të rrumbullakta. Për këtë masë brumi që unë kam përdorur, gjithsej më kanë dalë 12 pjesë. Siç e shikoni, në video duken vetëm 11, por më pas ato që janë pak më të mëdhaja i kam marrë dhe kam formuar një kulaç tjetër. Siç e thashë më parë, do t'i japim format e rrumbullakta. Do të hedhim pak niseshte në vendin ku do t'i vëmë kuleçet dhe më pas do të veprojmë në të njëjtën mënyrë me të gjitha të mbeturat. Pasi kemi përfunduar të gjitha, do fillojmë me hapjen e petëve. Unë petët i hap gjithmonë me niseshte. Petët do i pjekim në furrë me anë të një tave ose tepsie, siç e themi ndryshe. Më parë e kam ngrohur, e kam nxehur shumë dhe sipër i kam vendosur petën siç e shikoni dhe ju në video. Do ta vendosim petën të piqet dhe ndërkohë do vazhdojmë të hapim petën tjetër. Pasi petët janë pjekur, unë në fillim i lej të ftohen pak dhe më pas i vendos në një qese, të cilat i blej të gatshme vetëm për petët e pjekura. Në të njëjtën mënyrë do të veprojmë me të gjitha të mbeturat. Dhe të gjitha të ftohura një nga një do t'i kalojmë në qese. Nëse dëshironi, mund edhe t'i mbuloni më parë, para se t'i fusni në qese, mund t'i mbuloni me një copë. Unë i pjek pak si shumë, siç e shikoni dhe në video, sepse më pëlqen më shumë kur janë të pjekura mirë. Pasi kemi përfunduar me pjekjen e petëve, do fillojmë të përgatisim byrekun. Si fillim do të na duhen 4 vezë. Pasi kemi hedhur vezët në tavë, atëherë do të hedhim sipër qumështin. Për këtë recetë unë kam përdorur rreth 1.2 litra qumësht për rreth 12 petë. Nëse përgatisni me petë të blera në supermarket, siç janë në Shqipëri, atëherë do t'ju duhet më shumë qumësht, rreth 1.5 litra. Do t'i hedhim pak kripë dhe do t'i përziejmë mirë. Për lyerjen e petëve unë kam përdorur gjalpë, kam shkrirë rreth 100 gram gjalpë dhe do ta bashkoj me 60 ml vaj ulliri. Tashmë do të fillojmë me përgatitjen e byrekut. Këtu kemi petët që poqëm pak më parë. Tek tava në të cilën do shtrojmë byrekun, do të hedhim vaj ulliri dhe do ta përhapim mirë nëpër të gjithë tavën. Tashmë do fillojmë me përgatitjen, çdo petë do ta lyej me qumësht dhe me vezë. Zakonisht kur unë e bëj me petë të blera në supermarket, dy shtresa nuk i njom fare me qumësht, por i vendos aty, sepse ato janë më të holla, por nëse i përgatisni vetë në shtëpi, si në këtë rast, e mira është që çdo petë të lyhet me qumësht. Të vazhdojmë në të njëjtën mënyrë. Çdo shtresë të byrekut do ta lyej me gjalpë dhe në të njëjtën mënyrë do të veproj me të gjitha petët e mbetura. Këtë lloj byreku unë e kam bërë vetëm me 12 petë, siç e patë që në fillim, sepse nuk e doja shumë të trashë, por nëse dëshironi të trashë, atëherë mund të shtoni më shumë tek masa e miellit dhe e ujit dhe mund të formoni më shumë kuleçë. Pasi kemi përfunduar me të gjithë shtrimin e petëve, pjesën e mbetur të qumështit do ta hedhim sipër dhe do ta lëmë për disa minuta derisa të ketë pirë të gjithë qumështin. Më pas do të hedhim sipër gjalpin e mbetur dhe do ta vendosim në furrë të parangrohur me 180 gradë ose 200 gradë për rreth 35 deri në 40 minuta në varësi dhe të furrës. Sapo byreku të dalë nga furra, ashtu i nxehtë siç është, mund ta ktheni përmbys në një tepsi tjetër, duke lënë për rreth 30 minuta. Në këtë mënyrë hiqet yndyra e tepërt, ose mund të veproni siç kam vepruar unë në këtë rast, thjesht e kam mbuluar me një copë dhe më pas sipër i kam vendosur qese kuzhine dhe e kam lënë të pushojë. Në këtë rast, ajo e ndihmon që të jetë i butë dhe të dali më kollaj nga tepsia. Siç e shikoni, tashmë duket që ka krijuar atë djersitjen brenda qeses. Do t'i heqim qesen dhe më pas do ta presim. Dhe pasi të përfundoj me prerjen, byrekun e kemi gati për ta konsumuar. Siç ju thashë dhe më parë, nëse e doni më të trashë, mund të formoni më shumë kuleç, të piqni më shumë petë, por dhe në këtë mënyrë del super super e shijshme. Nëse e provoni në këtë mënyrë, ju bëftë mirë. Shumë faleminderit që më ndiqni.